Pas kësaj këngë të bukur, u rikthyem në studio për të vijuar me pjesën e bisedës. Në fakt, si temë sot kemi zgjedhur sa respektohet gjuha shqipe nga institucionet e drejtuara pikërisht nga shqiptarët. Për të folur në këtë temë, ne kemi ftuar profesoreshën universitare, Ajtene Çamili, një profesoresh shumë e dashur dhe shumë e nderuar. Në fakt, ajo e cila është gjithmonë gati për të folur në temat të cilat neve na interesojnë. Kështu që tani e ftoj që të vit, na bashkangjitet dhe të nisim të flasim në fakt në këtë temë. Përshëndetje profesoreshë, shumë kënaqësi që ju kemi sot. Faleminderit shumë që pranuat të jeni me ne për të folur në fakt në këtë temë që na intereson gjithë neve. Është shumë kënaqësi t'ju kemi. Është kënaqësi edhe ime anëjësisht. Atëherë unë do ta nis me pyetjen se çfarë po ndodh me agjencinë në fakt për zbatimin e gjuhëve, gjithashtu dhe inspektoratin e gjuhëve. Njëra ka funksion këshilldhënës, ndërka tjetra ka funksion sankcionues. Nuk është se i kemi parë në fakt kohëve të fundit që të prononcohet. Si mund ta komentojmë këtë pjesë, çfarë po ndodh? Në fakt, Agjencia e Zbatimit e Gjuhës, gjithashtu edhe inspektorati, po Agjencia e Zbatimit e Gjuhës punon që në fillim dhe është aktive me të gjitha detyrat që i ka, do me thënë misionin dhe vizionin që i ka Agjencia, këshilldhënëse që e përmendet edhe më parë, punon gjatë gjithë kohës, do me thënë së pari, detyra e parë e saj ishte që të kontaktojmë të gjithë institucionet në vend për të parë se ku ka nevojë që të ofrohet ndihmë dhe ku nuk ka nevojë që të ofrohet ndihmë, ose aty ku kanë vetëm se përkthyes apo lektor ku mund të trajnohen, dhe në institucionet të cilët fare nuk kanë njësi apo përkthyes fare edhe si individ në për institucione, dhe më thënë të gjitha duke filluar për nga logot, emri i vetë institucioneve, pase të gjitha shkresat, memorandumet dhe të gjitha shkresat apo dokumentacionin që e kanë institucionet për katëse që kërkuan ndihmë nga agjencia, faktikisht këtë pun e ka bërë. Pastaj ka vazhduar me trajnime dhe ende vazhdon, dhe më thënë është në hapësi, për po ashtu ka bërë edhe shumë projekte të tjera. Në webfaqen e agjencisë për shembull janë të vendosura edhe doracak të ndryshëm, broshura që u hyn në punë institucioneve, duke filluar se si duhet të shkruhen shkresat, prej kur e morën vendimin se si do duhet të duken ato shkresa që të në kolona në gjuhën shqipe dhe në gjuhën maqedonase, nëse është me tabela të jetë në mënyrë horizontale dhe kështu me radhë. Të për të gjitha këto janë hartuar nga një grup profesorësh, doracak të ndryshëm, udhëzues të ndryshëm, dhe po ashtu ka edhe si broshura apo si librusha që për administratorët të cilët nuk din fare të flasin shqip, aty janë bërë qëllimisht, janë improvizuar disa lloje të dialogjeve, varësisht prej institucionit përkatës, që edhe nëse personi i cili nuk din të flas, po pala i vjen që po ashtu nuk din të flas maqedonisht dhe ky nuk din të flas shqip, duke parë atë dialog të mund të kryen punën që kanë. Domethënë, po ashtu është marrë edhe me projekte të tjera, momentalisht jemi duke punuar edhe një projekt për toponimet, për makro dhe mikrotoponimet e Maqedonisë së Veriut. Aty është formuar një ekip dhe natyrisht që ka punë. E tani, edhe inspektorati, po ashtu, edhe pse nuk jam kompetente për të folur për të dyja institucionet, po me që kam qenë pjesë e agjencisë, dhe po ashtu jam edhe në dijeni edhe me informatat që bën inspektorati, edhe ata në fillim derisa u konsoliduan si institucion, derisa dal nga dal, derisa të marrin dhe të trajnojnë inspektorët e tyre, dhe tani detyra e tyre është që dal nga dal të fillojnë të dalin në teren, po edhe jo të gjitha, domethënë jo të gjitha ndryshimet duhet të jenë të dukshme, të menjëhershme, dhe problemi i njerëzve apo edhe vetë ju gazetarve apo i medieve në përgjithësi është mosdurimi. Duam brenda natës gjithçka të ndryshoj, sikur me atë shkopin magjik vup edhe menjëherë të ndryshoj, është vështirë, por ajo që është shpresdhënëse është që nëse krahasojmë statusin apo gjendjen e përdorimit dhe zbatimit të shqipes para 3-4 viteve dhe sot shkon gjithmonë duke u përmirësuar. Në të gjitha rrafshet, në të gjitha aspektet, natyrisht që ka gabime, që ka të meta, por asgjë nuk bëhet pa të meta. Një lloj si një fëmijë e vogël, kur fillon që të ecë, duhet njerëz zohet disa herë, tre herë, pa dal nga dal, edhe këto punë ashtu duhet të bëhen, dhe shkojnë duke u përmirësuar. Gjendja shkon duke u përmirësuar. Qëllimi në fakt i kësaj bisede dhe që ne vendosëm ta ngrisim si çështje është pikërisht gabimet drejtshkrimore, të cilat ne i shohim shumë shpesh, apo edhe përkthime të cilat bëhen bukfalisht, domethënë fjalë për fjalë. Po, fjalë për fjalë, kjo ka qenë në fakt edhe arsyeja kryesore pse ne ju ftuam dhe dëshëm që të flasim në këtë temë, dhe gjithashtu tani pyetja ime është se si e konsideroni dhe si e komentoni ju këtë pjesë? A mendoni që respektohet shqipja në institucionet të cilat të drejtojnë konkretisht nga shqiptarët? Gjendja është e larmishme. Ka të atil që e zbatojnë, ka institucionet që e zbatojnë mirë filli me përkushtimin maksimal.
duke u përpjekur që gjithçka, secila shkresë, secili dokumentacion të jetë në dy gjuhë dhe niveli i përkthimeve apo i zbatimit të gjuhës të jetë në nivelin më të mirë të mundshëm. Tash nuk mund të themi e përkryer, të përkryer nuk mund të ketë, nuk ka asgjë, por në nivelin më të mirë të mundshëm. Ka edhe institucione të tilla që e kanë gjendjen mesatare, relativisht që dalë nga dalë fillojnë, përdorin, kanë gabime dhe nuk kanë gabime, dhe ka edhe institucione të atila, qofshin që udhëheqin shqiptar, qofshin edhe që udhëheqin jo shqiptar, që fare nuk duan as të dëgjojnë për të vënë në zbatim. Institucionet e këtila, disa nëse janë të udhëhequr nga shqiptarët, e kanë ndoshta edhe nga droja, nga frika, nuk e di, apo për çështje të tyre individuale, apo partijake, apo politike, nuk e di, nuk mund ta di arsyen pse nuk e zbatojnë, por ka edhe, kurse nga pala tjetër, më së shumti që nuk duan, do të thënë nuk kanë vullnet dhe nuk duan që ta zbatojnë, e din gjendjen e inspektoratit që nuk ka mundësi momentalisht që në fillim të gjobis të dënoj këto institucione, sepse ende është në fazë e zhvillimit dhe nuk duan dhe thirren në rregulloret e tyre të brendshme. Do me thënë, në rregulloret e tyre të brendshme, aty ceket që gjuhë zyrtare e institucionit të tyre është maqedonishtja me alfabetin e cirilik dhe e mbyllin me kaq. Do me thënë, një rast i këtill është edhe vetë universiteti, për shembull, Universiteti Kirili dhe Metodi, ku thirret në këtë rregullore të brendshme dhe nuk do të që të lodhet as pak. Në anën tjetër duhet të kemi parasysh edhe diçka tjetër, ne kemi ligjin e zbatimit të gjuhëve, ku nuk kupton ligjin e zbatimit të gjuhës shqipe më së shumti, sepse është ajo e 20%-shit. Në anën tjetër duhet ta kemi parasysh që kemi edhe ligjin e zbatimit të maqedonishtë, se cila gjithmonë shkon duke u përforcuar dhe bile tani javën e kaluar kishte edhe një mbledhje, një tryes të rrumbullakët ku ende diskutohet që të përforcohet akoma më shumë. Dhe tani, nëse ndonjë nga institucionet thirret dhe mbështetet në atë ligj, atëherë ai bile fare nuk ka nevojë që ta zbatojë këtë. Dhe tani këtu ne duhet të rregullohet kjo çështje që a duhet të zbatohet apo si të zbatohet, duhet të jetë edhe çështje e qeverisë. Okay. Me qenë se ju e përmendet, në fakt dhe ne e dim që keni funksionuar dhe vepruar mbrenda agjensisë për zbatimin e gjuhëve, tani duam që t'ju bëjmë këtë pyetje. Në fakt, a mendoni që ka mjaftueshëm kuadro për të funksionuar kjo agjenci, apo mendoni dhe konsideroni ju që është e nevojshme që të rriten dhe zhvillohen në fakt ekipet të cilat funksionojnë në kuadër të agjencisë për zbatimin e gjuhëve? Sipas sistematizimit, te agjencia është e planifikuar të jenë të ishin të kundi 70 të punësuar. Një pjesë e madhe e tyre janë të punësuar, ka disa dhe të me kontratë në vepër që janë të punësuar. Ende ka vendet të lira për të punësuar me vendim, me gjitha të për funksionimin e tash për tashëm që e ka momental, kjo kuadër është mirë. Dhe natyrisht që gjithmonë, duhet të shkohet, duhet të synohet në përmirësim, në rritje, jo vetëm të numrit, po edhe të cilësisë. Dhe ana pozitive është që gjithmonë bashkëpunon, do me thënë nuk vepron vetëm si e vetme, çështjen e përkthimit ata e bëjnë vetë, por të gjitha këto trajnimet që i vazhdojnë dhe do të vazhdojnë t'i bëjnë me përkthyesit dhe lektorët e institucioneve të tjera, apo edhe për projekte të tjera që i përmendën, janë bërë shumë projekte dhe gjithmonë ka bashkëpunëtor nga jashtë, nga të gjitha institucionet, dhe kryesisht përzgjidhen profesorët më të njohur të fushave përkatëse, sidomos në rastin konkret kur bëhet fjalë për gjuhën apo edhe për qoftë për përkthimin, po edhe në çështje juridike, domethënë me jurist, dhe bashkëpunojnë dhe prandaj shkojnë në zhvillim. E tani, sa ka kuadër, mua shumë shpesh ma parashtrojnë këtë pyetje në për emisionet të ndryshme, a kemi apo nuk kemi kuadër, dhe shpesh mundohemi sikur të ankohemi, apo gjithmonë të themi që nuk kemi kuadër dhe e mbyllim gjithçka këtu. Në fakt, numër kemi. Dhe më thënë, si numër kemi, numër, nuk them numër të plot sa duhet, po kemi një numër relativisht të mirë, të kënaqshëm, që mund të mbuloj shumë institucione. E tash, niveli i tyre, a është i nivelit më të lartë, apo është i nivelit të mesëm, apo të ullët, këtu kemi të larmishme, dhe me thënë nivele, dhe në anën tjetër duhet kemi parasysh që përkthyesit dhe lektorët të cilit janë të nivelit më të lartë, ata nuk vinë të punojnë ty për 15.000 apo 20.000 denar. Dhe me thënë, ata punojnë projekte individuale, shkojnë në për firma private, apo në për institucionet të huaja, dhe këtu është ai problemi që ne kur kemi nevoj për ndonjë shumë më të mirë, e kemi pak më problem. Me gjitha të, kemi edhe kuadrë të cilët janë të nivelit që kanë qenë student shumë të mirë, dhe me thënë, me bazat të shëndosha dhe
të cilët duke u trajnuar, sepse përkthimi dhe lektura është, si të them, është përvoja, është një zanat që duhet duke përvetësohet, duke punuar. Nuk mundesh të prenë në shtëpi tani me njërë të bësh, unë nuk jam bërshkencëtare prej kur kam lindur, do me thënë dal nga dali dhe njeriu, edhe përkthyesit. Do të fillojnë, një herë do të bëjnë një gabim, dy gabime, dal nga dal duke u arritur dhe duke u bërë më të mirë, dhe për këtë arsye ne i friksojmë apo u ambyllim dyert me një herë ata të cilët janë pak si më të luhatshëm. E tash, doshta edhe dikush edhe nuk do, thjesht thotën kemi nevojë për përkthyes apo për lektor, ti ua çon, shkojnë atje, jo se bëri mirë, jo e bëri mirë, po mirë. Mendoje ti një herë veten, ti kur ke hyrë në fillim, para 10-15 viteve, a e ke ditur ta bësh aq mirë? Shembull, pse duheni, edhe më thënë, jemi pak shumë kritik të ashpër për të tjerët, a jemi më tolerant për vetë vetën? Nuk e presim dot këtë procesin e zhvillimit, në çfarë do profesioni, në shtate këtu kemi ngeci se duam që gjërat bëhen perfekt që nga fillimi. Që në ditën e parë, më thënë, oke, kemi shkopin magjik, ne, shifeni, ne duhet të nisemi nga vetë vetja. Në gjitho aspekt, në gjitho pun që e bëjmë, ndaq në gatim, ndaq në pastrim, ndaq në veshje, në gjitho pun, a jemi në të përkryer? Gjithmonë, jo, gjithmonë shkojmë në zhvillim. Dhe prandaj duhet të japim mundësi edhe të tjerëve, do të thonë, jo të jemi vetjak, të jemi vetëm për veten tonë dhe vetëm unë dhe s'ka të tjerë, dhe jo të presim ndonjë të na pikojë prej qielli dhe të jeti përkryer. Po të mundsojmë. Dhe ky është njëri prej apeleve të mia që mund të bëj të gjithë institucioneve, t'ua hapin dyert atyre të cilët vërtet kanë bazat e shëndosha dhe duan që të zhvillohen. Ajo të pranojnë ndonjëherë njerëz të cilët nuk kanë baza dhe nuk pret zhvillim prej atyre. Do të thonë, sepse këtu është ai aspekti partiak apo familjar, këtë të avasë është njeri uim, dhe prea ti nuk prej zhvillim, kurse dikuj tjetër që mund të jetë të presisht diçka prej ti, ne nuk jam mëse. Rritën kërkesat automatikisht. Me përgjigjen tuaj, në fakt, unë e mora dhe përgjigjen e pyetjes së ardhshme, që ishte, a kemi nevojë që të punsohen në përkthyes dhe lektor të rinj, në fakt? Natyrisht që duhet, po. Do me thënë kështu, si pas ligjit është e parapar që se cili institucion shtetëror të ketë ose njësi, ose sektor përkthimi, ose të pakten një përkthyes. Po zakonisht duhet të ketë, do me thënë, varësisht prej madhësisë të institucionit, prej vëllimit të punës që e ka se cili institucion, në bazë të asaj duhet të shohin a duhet të kenë sektor, njësi, apo vetëm edhe individ, dhe natyrisht që numri i përkthyesve dhe i lektorëve duhet, apo i redaktorëve gjuhësorë, ndryshe që u themi, duhet nga dita në ditë të rritet. E tani, drejtim të posaçëm për redaktor gjuhësorë, si të tillë, nuk kemi, por vetë nëse jeti e ke kryer fakultetin apo drejtimin në katedrën e gjuhës dhe letërsisë shqiptare, faktikisht ti me automatizëm je për këtë drejtim dhe mund ta kryesh këtë, sepse momentalisht nuk kemi licenca të veçanta që do të kishin shërbyer për lektor, sepse edhe këtë ma pyes në shumë individ, dhe më thënë momentalisht nuk ka në Macedonisht, për gjuhën Macedonase, ka institucion që jep licenca për lektor në Macedonisht, dhe prandaj në shumë ligje, në shumë institucione, futet kjo si regulore e përgjithshme, duke mos e menduar që për gjuhën Shqipe nuk ka, dhe jo vetëm këtu, nuk ka asë në Shqipëri dhe asë në Kosovë. Dhe më thënë, ata tonët nuk mund të shkojnë të pajisen me licenca. Dhe prandaj, tash për tash, ne ngritëm një iniciativë që të bëjmë një projekt mbarkombëtar që të kemi kështu një lloj institucioni me këshill edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga Maqedonia, dhe të japim, por momentalisht ende nuk ka arritur në atë fazë, dhe prandaj themi që mjafton një njeri i cili ka diplomuar në gjuhën, në katedrën e gjuhës dhe letërsisë shqiptare, ose edhe në drejtimin e përkthimit, dhe natyrisht nëse në lëndët për shembull të gjuhës, të drejtshkrimit, ka pasur nota të larta, ai me automatizëm llogaritet që është i pjekur dhe mund ta kryejë detyrën e lektorit apo e redaktorit gjuhësor, kurse për përkthyes ajo që është anë shumë pozitive dhe që arritëm që ta bëjmë, natyrisht në bashkëpunim me Ministrin e Arsimit, në bashkëpunim me Agjencinë, me katedrën dhe kështu me radhë, e bëm që studentët të cilët regjistrohen në drejtimin e përkthimit, do të thënë në katedrën e gjuhës dhe letërsisë shqiptare në Struk, ata të cilët regjistrohen në drejtimin e përkthimit, me automatizëm fitojnë bursë. Do të thënë kjo është një informatë që nuk e din shumica dhe prandaj interesimi i tyre ka rënë. Po sapo ta marrin vesh këtë lajm që këtu ka burrë dhe është nuk ka nevojë, do të thënë kjo bursë nuk kushtëzohet me mesatare apo me asgjë tjetër, po thjesht është një motivim, po fitohet automatikisht. Tamam, një stimulim shumë i mirë për studentët. Po, dhe kjo është mirë që të rritet ky numër, sepse ky numër ka pasur ngritje ulje, në fillim kemi pasur shumë studentë, domethënë kemi pas nga 20, 30, 40 studentë në drejtimin e përkthimit, viteve të fundit ka shkuar në rënje, megjithatë tani duam që
ta rikthejmë dhe të jetë vërtet ajo cilësore, sepse kërkesa dhe nevoja ka, punësimin e kanë gjithashtu të garantuar dhe këtë duhet ta kenë parasysh, sepse të gjitha institucionet kërkojnë dhe kanë nevoj, vazhdimisht, por duhet edhe ata të arrijnë ato 4 vite që regjistrojnë aty të përvetësojnë dijen dhe të bëhen përkthyes të mirë të ardhshëm. E tani, çfarë ndodh atë që e përmenda pak më parë me trajnimet, që edhe ata të cilët janë të punësuar në për institucionet shtetërore, qoftë si përkthyes, të shumë do të janë si përkthyes, po edhe qofshin edhe si redaktor gjyqësor apo si lektor, agencia, do me thënë, i ka vazhduar t'i trajnoj dhe i trajnoj dhe pasaj do t'ket edhe nivellet të tjera që të mund të mbindërtohet nivelli i atyre dhe të kemi cilësin që ne e synojmë që në fillim dhe jo të presim me një herë që do të bëjnë korrigjime. E tani, llojet e gabimeve që janë, mund të shohim në të gjitha rrafshet, unë gjithmonë, në për emisionet të ndryshme, i ndaj ndonjëherë dukurit, cilat dukurit duat i ndaj, cilat i specifikoj, tani në rastin atë që më së shumti, sikur më do të filloj prej të mediet, prej të ju, ajo që cila shumë më pengon dhe gjithmonë e them që duhet ta ndryshoni, sidomos ata të sportit, për shembull emrat e huaj, për shembull Ronaldo, Messi, këto nuk i kthejnë në rasën përkatëse. Për shembull Ronaldo dha gol me Messi, jo me Messin, Ronaldoja, Messit i tha. E keni parasysh, domethënë duhet të vijë në rasën përkatëse, sikurse që e vëmë për një shqiptar. Po. Apo emrat ne i vëmë, emrin në gjuhën shqipe i vëmë në rasën përkatëse. E po edhe emrat e huaj duhet të vijë në rasat përkatëse, ose për shembull jemi në Top Channel shkoi, ose Alsat shkoi. Për shembull, tani po i marr vetëm si modele disa. Kjo është shumë formë e gabuar. Domethënë duhet të jetë në rasën përkatëse, Top Channel-i, Alsati, Klani, kujt do të çfarë do të qoftë, TV21-shi dhe kështu me radhën. TV21 shkoi, është e gjymtuar. Dhe këtë duhet ta bëjnë përgjithsisht si kujdes. Anë tjetër që mund ta bëj si këshill, si sugjerim, është edhe pjesa e vendosjes së theksit të shumë fjalëve, sidomos të fjalëve që janë internacionale apo ndërkombëtare, theksi nuk vihet si pas natyres e gjuhës Shqipe, po vihet si pas gjuhëve të huaja, që është gabim. Shqipja standarte, kur e ka marr, kur i ka futur ato fjalë internacionale në gjuhën tonë, u ka vendos edhe mënyrën se si duhet të theksohen, ku të vihet theksi. Dhe jo, ne ta ndryshojmë sipas që i fiton, apo ne të dukemi më amerikan, më modern, domethënë kjo është një formë e gabuar. Okay. Pastaj në për çështjet e institucioneve, se këtë e kanë vërejtur edhe gjatë trajnimeve, se kanë qenë pjesë trajnues, kam qenë trajnuese në për këto trajnime, nga institucionet numër 1 te, për shembull, te lutja, te kërkesa, në fillim gjithmonë shkruhet për shembull adresati, kujt duhet t'ja dërgosh shkresën, lutjen apo kërkesën dhe në analogji të maqedonishtes që është do ministero ose do ministerstvo për shembull ose do direktorot na shkollot dhe shqip përkthehesh te deri te ose deri tek ministri deri te. Tani kjo është formë e gabuar dhe ua bëm me dije atyre që kishim në dorë të avë me dije, por tani edhe atyre të tjerëve që na dëgjojnë që kjo është formë e gabuar, në gjuhën shqipe nuk kemi nevojë fare për të vendosur një diçka të tillë, se në gjuhën shqipe kemi rasa. Dhe themi ministrit, shefit, dhe e kemi, domethënë kujt ministrit, shefit. Për shembull Florës, e ke parasysh se gjithçka e kemi të rregulluar. E tani nëse shumë kemi qejf të vëmë një diçka, mund ta bëjmë drejtuar ministrit, drejtuar shefit dhe ja kemi përsëri një element, po që rasa të mbetet në atë që duhet të jetë. Shumë mirë. Te çështja e përmendën ndikimet nga slavizma që mund të jenë kalket që bëhen, është e vërtet se ka shumë ndikime të strukturave, sepse gjithmonë është përkthyrë, së pari njërë kanë qenë ndikime nga serbo-kroatishtja që në kohën e ish Jugoslavis, tani më me automatizëm disa gjëra ndikohen nga maqedonishtja, ka pasaj dhënje marje, ka prej maqedonishtja hynë në Shqipëri, Shqipëri maq pasaj kthehet, ka edhe raste të këtilla, por ja, për shembull, po e marr ja edhe këtë te shkresat, zakonisht kur mbaron lutja, që duhet ta themi në maqedonisht për shembull blagodarenie na ose za blagodorajqeve se na kujdun, edhe mbaron, domethënë për këtë arsye un jam këtu ku jam sot, shembull. Në gjuhën shqipe e kemi edhe shqip mund të themi duke ju falendëruar. Nuk është një gabim shumë trashanik. Megjithatë nuk është e natyrës së shqipe, sepse ne e kemi përcjellorën, duke shkuar, duke vrapuar. Megjithatë e natyrës së shqipes është të thuash fal, falteje, un jam kjo që jam. Ose në sajte, po edhe ajo është element. Dhe kjo është forma korekte. Po, okay. Falteje. Ose, nëse themi para prakisht ju falenderojmë, dhe më thënë edhe këto
duke shpresuar se kjo, kjo lutje do të shqyrtohet dhe do të trajtohet para prakisht, ju falenderojmë. Edhe në rastet të këtila, ne nuk, kam, nuk kemi nevojtave me duke, sepse është na devajki se dekaova, thash nuk është gabim edhe ashtu, po e natyres e Shqipës është me shpres se kjo lutje do të pranohet dhe do të shqyrtohet para prakisht, ju falenderojmë. Dhe më thënë, ka disa lloje të kësaj natyre që ne ndikohemi drejt për drejt nga sintaksa dhe kohëve të fundit bile është bërë ndikim jo vetëm nga sintaksa e slavishtes, apo konkretisht e maqedonishtes, po edhe nga anglishtes. Dhe bile ndikohen edhe maqedonasit, pastaj edhe ne edhe bëjmë një gjuhë pak një si e kemi ndryshuar. Po ajo që është më ajo që më së shumti ta vret syrin është më së aspekti leksikor, fjalët, sesa që është sintaksa. Edhe sintaksa është pjesë e dhimbshme, po përsëri ajo di si bëhet përshtatet e merr natyrën. A kur gjuha mbushet edhe stërmbushet me fjalë të huaja të panevojshme, po. Kjo më atëherë e rëndon gjuhën. E tani më kemi edhe dukuri të tjera këto lloje të shkurtesave që i bëjmë, po ato më nuk shqyrtë që nuk janë në zbatim të institucioneve, janë vetëm çështje të bisedave tona në përjetet sociale, por dal nga dal kush e din pas 20-30 viteve ndodh që edhe nëpër institucione të futet dhe për këtë arsye duhet kemi shumë kujdes se si e zbatojmë, se si e shkruajmë, se si e flasim të gjitha institucionet. E tani ka dikush e din më shumë, ka dikush e din më pak, por është mirë që sidomos, po e cek, në përmedie, me që ju jeni shkolla më e madhe se sa një shkollë tjetër, po edhe institucionet e tjera që janë vetë drejtori, të kenë njerëz të cilët ua korrigjojnë, ua redaktojnë aspektin gjuhësor shkresave dhe dokumenteve, sepse ato mbesin dokument. Sepse nëse shojmë edhe gjërat që janë për shembull në trek, në përmbishkrime, kjo është më tem ajo tjetër që është shumë e thellë, por me që jemi duke folur vetëm për institucionet, gjithsesi. Ajo që duhet të bëhet dhe fatmirësisht unë edhe këtë mund ta them lirisht duke krahasuar institucionet e Shqipërisë dhe të Kosovës dhe këtu tonat, unë mendoj që ne mbase edhe nga frika e madhe që të mos ndikohemi nga slavishtja apo nga diçka tjetër, ne më duket e bëjmë, jo, ne e bëjmë më mirë se ata. Okay. Do me thënë, ne, sepse ata e kanë si kur e dim neve, dhe kështu duhet edhe më e lënë me më shumë gabime. Ka qenë edhe një rast bile një emision ishte në mediet e Shqipëris, nuk jap emër në cilin emision, por fliteshte pikërisht për çështje gjuhësore, për gabimet edhe i shanjin të gjithë institucionet. Do të thënë ishte kështu çështje kritike, por në anën tjetër mbishkrimet apo titrat që kishte vetë emisioni ishin me gabime të shumta. Do të thënë, duhet të kanë parasysh të paktën leti redaktojnë dhe sidomos duhet të kenë patjetër njerëz profesionistë që ta bëjnë këtë. Do të thotë kjo ndrojtje që e kemi ne, mos ndoshta ndikohemi, mos ndoshta sintaksa jo ndikohet nga ndërveprimi me gjuhën maqedonase, na bën të jemi pak më korrekt. Më të kujdesshëm, po, shumë e vërtetë. Këtë pyetje desha t'ua parashtroj, a e flasim shqipe në mënyrë korrekte ne në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por çfarë morëm përgjigje? Tani kështu, a e flasim ne nëpër institucione? Nëpër institucione, nëpër institucione, nëse thuhet aspekti i të folurit gojarisht, këtu kemi më shumë shkarje, më thënë më shumë rënje, kurse në të shkruar, jemi më të kujdesshëm. E tash, pse? Në të folur, zakonisht përdoren format dialektore. Po. Të folmet tona dhe bëhet një ligjërim, sepse kemi tre nivele të ligjërimeve, ligjërimi libror, ligjërimi bisedor dhe ai i shkujdesur. Ligjërimi i shkujdesur është ai i cili flasim në rrugë, në shtëpi, domethënë niveli më i rëndë. Të çliruar. Ashtu. Që përdorim shkurtesa, që përdorim shumë barbarizma të panevojshme. E tash, nëpër institucione, sidomos nëpër shkolla, vetë ligjëruesit e lëndëve të ndryshme, apo edhe qyteteve të ndryshme të mos specifikoj, kur ligjërojnë njësitë mësimore, nuk e përdorin ligjërimin libror. Do të duhesh të ta përdorin ligjërimin libror që nxënësit dal nga dal duke i dëgjuar mësim dhënësit të fillojnë ta nxënë, ta kuptojnë dhe ta mësojnë shqipen standarde ashtu si duhet dhe në të folur. Jo vetëm në të shkruar. Dhe ata përdorin një ligjërim të mesëm, do me thënë më shumë e përdorin këtë ligjërimin bisedor, bile vende edhe ligjërimin e shkujdesur. Ligjërimin libror, shqiptarët e Maqedonisë më së shumti e përdorin kur flasin maqedonisht. Okay. Në të folur. Do me thënë, shqiptarët janë aq të kujdesshëm, natyrisht ata që e din, ata që nuk e zotrojnë, do të bëjnë gabime, por flas për ata që e din, kur flasin maqedonisht, flasin një maqedonishte të kulluar, standarde. Okay. Do me thënë, atë që maqedonasit e flasin në dialektin e tyre, e tash ne kur flasim shqip, sikur lirohemi, labërgohemi dhe me njëherë fillojmë të flasim në ligjërimin bisedor. Dhe këtë e vëreun edhe në për institucione, po edhe vetë me studentët e mi, për shembull në momentin kur u jap teste
me shkrim, kur duhet të shkruajnë qoftë ese, qoftë një pjesë, çfarë do qoftë pyetjen për që u a ke dhënë në përprovime, e shkruajnë me një shqipe standarde të mirë, relativisht të mirë, tash me gabime pa gabime, por në momentin kur ti i pyet gojarisht, vetëm atë që e kanë mësuar kështu blu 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 blu, me goj, me dhe mirë e mirë, atë e thonë në shqipe në ligjërimin libror, do të thonë në shqipe standarde. Sa po të fillosh nën pyetje apo diçka tjetër apo një bisedë pak më kështu, më një herë ta kthej në dialekt. Dhe unë prandaj u bëj me dije, them, tani jeni në institucion, je në provim, je përpara profesorit. Kur të dalish me shoqet, mund të flasësh si të duash, por duhet të dhe kjo është sepse ata ashtu janë mësuar vite e vite me radh me mësimdhënësit e tyre dhe mendojnë që shumica e kanë edhe këtë droje, këtë frikë që nëse unë flasë shqipe standarte, ta zëmë me profesoreshën apo me profesorën e medicinës dhe qoftë, më talin shoqet. Po le të talin. Të talaj, nesër pasëse... Nesër pasëse do t'i vijem qefi edhe ati, do t'i lakmoj, do t'i filloj të flasë edhe në shqipe standarte. As kush nuk thot që ti me shoqen të ndë, apo në rrug, apo me prinderit e ti, flasish natyrisht. Dialektet janë pasuria jo, dialektet janë ato që i kanë ruajtur shqipen bile, dhe vazhdimisht edhe ushqejnë edhe kultivojnë. A kthehemi edhe një herë tek institucionet dhe kthehemi edhe një herë tek agjencia për zbatimin e gjuhëve. Sa shpesh marrin, domethënë merrni kërkesa të ndryshme për ndihmë, themi për përkthimin e teksteve, shpallive të ndryshme e kështu me radhë. Ka raste të tilla kur kërkohet ndihma e agjencisë për zbatimin e gjuhëve? Shumë mirë the, marrin, ata marrin, se unë nuk jam. Ju më po pyesim si individ, mos të keq kuptuar. Është e vërtetë që marrin, po, gjithmonë ka, gjithmonë sepse sa herë unë shkoj që i vizitoj, që i shoh atje, vazhdimisht kanë përkthime dhe ata shkojnë në qarkullim, dhe me thënë, kanë takime me shumë institucione dhe shumica prej tyre kërkojnë. Dhe tash, ndonjërë ka faza që kanë atë shumë të përkthejnë, ndonjërë kanë pak më pak, po vazhdimisht kanë. Dhe me thënë, nuk mund të gjehet ndonjë, të thueshti një dit apo një af, të mos ketë material për të përkthyrë është e pamundur. Do të thënë ata vazhdimisht punojnë, vazhdimisht përkthejnë edhe ka kërkesa prej institucioneve dhe prandaj thash që është në ngritje, është në përmirësim gjendja, por jo gjithçka është e dukshme, jo gjithçka është transparente dhe secili mund të shohë gjithçka se çfarë bëhet, por në fakt nëse futesh brenda dhe je pjesë e institucioneve apo i kontrollon gjëra do të shohësh që vërtet ka lëvizje përpara, por ka edhe shumë punë për të bërë. Gjithsesi, kam edhe një pyetje të fundit. Profesorësh, a betar janë gjuhën shqipe dhe libra të tjerë? A mendoni ju, a konsideroni që janë të pranuara gjuhësisht këto libra dhe konkretisht abetare a gjuhës shqipe në vendin tonë? Flisni për këta abetare tani që kaloi apo për abetare të tjera? Për këta abetare tani aktualisht që kaloi. Gjuhësisht është e pranuar. Okay. Gjuhësisht është e pranuar sepse i përmban të gjitha kërkesat që duhet i ketë, është e shkruar në shqipen standarde, janë të dhëna shembuj dhe është sipas programeve të reja, do me thënë, sepse Biroja e Zhvillimit të Arsimit ka programe të reja, që janë me metodat të reja, dhe ky libër është përshtatur si pas atyre programeve. E tani, nëse eventualisht në ndonjë libër, për shembull, ka ndonjë fjalë që nuk është, si të them, e praktikës sonë të përditshme, për shembull, po e zëm, gjyra blu apo xhup, sepse unë për këtë gjë jam shumë kundër. E që fatkeqësisht gjejmë në fakt gjende në për disa libra, por gjithsesi recenzentët apo komisionet të cilët janë ua bëjnë vërejtjen, u thonë që këto gjëra duhet të korrigjohen, duhet të largohen sepse nuk janë pjesë e përditshmërisë sonë, sidomos nëse për shembull nëse në Shqipëri aty është diçka shumë normale, të thuash blu apo ros apo xhup. Te ne nuk është normale dhe prandaj duhet bile shqipja standarde nuk e ka as blu as rozën, po e ka e kaltër, e gjelbër dhe kështu me radhë dhe bile për ngjyrën apo pembe për shembull që mund të jetë, dhe kjo është edhe roz, është futur në shqipen standarde, po ka edhe nëse del në teren te populli kemi variante të ndryshme, lule pjeshke, sheqerlie, sa fjalë të bukura i kemi. Tonat ne shkojmë zgjedhim një diçka të huaj që është e panevojshme, megjithatë kjo është pjesë e leksikografëve, ata duhet të përzgjedhin cilët fjalë do të futen dhe pastaj në kongresin i cili ka më shumë se 10 vjet që duhet të mbahet dhe ndryshohet, jo pastaj u formua një këshill ndër akademik që të korrigjojnë disa gjëra, pastaj janë votuar fjalor individual nga dy autorë që kanë bërë disa intervenime, sepse nuk mundemi tani ne me drejtshkrimin që është dhe fjalorin drejtshkrimor të vitit 1972, ne të funksionojmë sot, sepse ka shumë gjëra që nuk janë aty të përfshira, sepse s'kanë qenë para 40 viteve. Ashtu. Dhe tani prandaj janë bërë disa përpjekje,
thash, individuale të ndryshme, por ende nuk është mbajtur një kongres i ri, i cili tamam me vendim, po, që të jetë unanim nga akademit. Thash, është bërë disa herë përpjekje që të ndryshojnë, po janë përplas me zveti këshillet dhe akademik apo personat. Me qëndrime të ndryshme, si gjithmonë që i kemi në qejf të përplasemi për çdo temë, dhe prandaj kam bëjtur gjendja kështu ku është. E qartë, faleminderit shumë profesoresh që ishe me ne dhe që gjithmonë je gatshme për të ndarë dhe për të dhënë opinionin tuaj për gjithë shikuesit e emisioneve tona. Faleminderit shumë edhe njëherë, ishte shumë kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit shumë, mua shumë shpejt më kaloi koha. Në fakt kaluan 40 minuta shumë shpejt. Faleminderit shumë për këtë energji të bukur që sollat në studion tonë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Pas kësaj pjese të parë dhe pas kësaj bisede shumë të këndshme me profesoreshën Ajtene Çamili, është koha që ne të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta marketing dhe rikthehemi sërish në studio për të vijuar me pjesën e dytë, që na ndihni.